Moti keq që ka përfshirë vlorën ka bërë që disa varka të vogla peshkimi të përplasen me kalatën. Varka kanë pësuar dëmtime të ndryshme dhe janë nxirë në breg nga vetpronarët e tyre. Probleme nga dallgëzimi i lartë në det ka patur edhe në Radhime, Orikum, ku gjithashtu janë dëmtuar disa varka peshkimi. Situata në Vlorë ditët e fundit ka qenë problematike për shkak të kushteve atmosferike.